shqiptarë. E treta do thoja që Partia Socialiste për Integrim konfirmohet si një forcë e masisë të mesme dhe në një farë mënyrë kingmaker. Pra rikonfirmohet si si thua pesha që vendos balancën. Qeverisjen. Është pesha që vendos qeverisjen. Pesha që vendos balancën dhe ky rezultat i sotëm tregon që shumë llafe që flitën në këtë qytet, që quhet Tiranë, sponsorizuara. Që LSI-a mori fond, LSI-a u shkatarrua, LSI-a LSI si ikën eksponente të tjerë, tregon se jemi me 90 janar këtu, apo jo? Po, po, kanë ikur eksponentët. Ndërkohë që eksponentët ka ikur me kohë më vakt disa nga eksponentët, ish eksponentët e kësaj partie. Kjo tregon që Partia Lëvizja Socialiste për Integrim është një realitet i qëndrueshëm dhe i një forcë me ndikim dhe me peshë specifike shumë të rëndësishme në skakierën politike shqiptare. Qipa, është aktori i tretë i pa neglizhueshëm më. Kingmaker i cili do që bën që e nënvlerëson LSI-n, bën një gabim fatal politik. Ndërkohë që Partia Demokratike duket... Në fakt, LSI-a është ajo që po sulmohet më së shumti nga Partia Socialiste në këto... Natyrisht, po, unë i drejtojmë disa thënjeve që në një farë mënyre janë metoda sulmi, që thajnë që LSI-a ka marrë fund. Tregojnë që LSI-a nuk ka marrë fund. Por të sugestionuar perceptime, po. Ndërsa, lidhë me Partinë Demokratike, shoh që ka një tendencë që Partia Demokratike po shkon drejt nivelit të saj historik të mbështetjes popullore. Kush është niveli historik i PD-s? Afër 40%. Afër 40%. Shoh që është në krahasim me zgjedhjet e kaluara, shoh që ka një rikuperim goxha të madh. Nga ana tjetër, Partia Socialiste mbahet ndonse ka 8 vite në pushtet, karakteristike të majtës socialiste, që pavarësisht fagmave të pushtetit... Pavarësisht gjithçkaje, do të shkonte këtu, nuk e lëshon pushtetin me kollaj.